me valigjen dorë të mbushur dhe mall plot. Andej për te i murit, i kishte lartë me lot. Kur derën e mbylli me dry kryte kthej mrapa, atë vend dhe puthi me sy, kishte shumë bujtime që së linin dot, i mori me vete, ti kishte një mot. Atje ku do të shkonte, zdo të kishte karajfile, zdo të kishte rozafate as trëndafila, ndoshta do kishte më shumë pasuri, zdo të kishte një bun, zdo të kishte një dri, zdo të kishte një djel që atë shumë të nxe, zdo të kishte një non, si në atë vend ku kishte lejë.